Gjilani ka qenë një koqiri tryezës organizuar në lidhje me projektin e shtratit të lumit Morava e Binqës, ku pos krerve të 7 komunave të sektorit Lindje, si Viti, Ferizaj, Partesh, Klokot, Gjilani, Rani, Luge, Kamenic, kanë marrë pjesë dhe përfaqësues nga zyra e BE-s në Kosovë, si dhe bashkëpunëtor nga institucionet lokale e qendrore. Në fjalën e tij prej Nikoqiri, kryetari i komunës së Gjilanit Lutfi Haziri ka theksuar nevojën e trajtimit të lumit Morava, duke vijuar se zyra e BE-s ka realizuar studimin e fizibilitetit, menaxhimin e rrezikut nga përmbytjet, duke vijuar me konstatimin se nuk mjafton vetëm rregullimi i lumit, por edhe ndikimi në përmirësim të kushteve të jetës dhe sigurisë së qytetarëve. Shtrati i lumit Morava, përveç se ka adhështë në dytën dhe i pa mbrojtën, nga urat atmosfere, nga urat e zeza, po ashtu është edhe i pa mbrojtur, edhe i pa trajtuar nga ana institucione, kështu që problemet janë jashtëzakonisht, shtrati i lumit është degraduar dhe vazhdimisht shkakton probleme në brezën e tokave bujqësore që përfshijnë gjitha komunat e Anamorovës, pa përjashtim, dhe nevoja për ndërhyrje është imediate, është e domosdoshme. Haziri më pas ka pohuar se investimi i këtij lumi është i domosdoshëm sepse zgjidh një problem rajonal në 6 komunat të kësaj zone. Ndërkat shefi i zyrës së Komisionit Evropian në Kosovë, Kristof Shtok, ka thënë se ky është një projekt i cili është përgatitur sipas rregullave të Bashkimit Evropian. A very important project where projekti rregullimit të shtratit të lumit Morava e Binqës prek 6 komuna të këtij regjioni. Gjendja në të cilën është ky lum është jashtëzakonisht e rëndë. Pastrimi i tij nuk është bërë prej disa dekadash dhe sot në të gjejmë papastërti shumë të madhe që kërkon intervenim sa më të shpejt. Ndërsa projekti që është përgatitur është në bazë të standardeve evropiane. Sipas për llogaritjeve fillestore, ky projekt do të kushtojë rreth 10.5 milion deri në 11 milion euro dhe në këtë fazë Këshilli i Evropës nuk ka fond të ndarë për të investuar në këtë projekt, por duhet gjetur donator e pse jo edhe bashkëfinancim të këtij projekti jetik për këtë pjesë të Kosovës. Kurse prezantimin në detaj të projektit e ka bërë kryetari i komunës së Vitis Sokol Haliti, i cili ka bërë përmbledhjen detaje dhe sfidat për realizimin e këtij projekti, ndërkohë që është shprehur mirënjohës ndaj zyrës së BE-s në Kosovë për mbështetjen e dhënë komunave të Anamorovës. Në këtë takim të përbashkët kanë marrë pjesë edhe kryetorët e komunave të tjera të lindjes, si ai i Klokotit, Parteshit, Rani Lugut, nën kryetari i Kamenicës, kreu i komunës së Vitis, ai i Ferizajit, kryetari i komunës së Gjilanit, si dhe përfaqësues nga Ministria e Zhvillimit.